Tregom rastin që ju kanë rrit sept, ku keni dashur me marr pagat. E Ah, po. qysh i ke marr dokumentat? Epike, mos është këtë dokumentat, po është një pjesë e mirë tash. Realisht jam të tentu me di shkruj skenare. Më kam met një pikë në zemër, i kam të grumbullume, po pesha dhe pak dinamika, jetë e ka bo, do tentoj me bo humore në luftës. Kjo është një pjesë edhe humore pak para luftës, komponu në shkollën teknike edhe në boha bere, hajde tha se ju në ardhë rogat, shkova fatë edhe në atë fatkeci, e nxjera një dokument komun, po mendoj me veti, edhe pregun kolegë, unë bledhëshem i trovis një vend ku i pëshim pagat për shkollët mes me teknike ku komponu, bam, bom, raci, kia merë, unë e kisha të lashen, po në isha atëherë me Haqef Mulliqin, i kisha në gjepë adresën ndjerit Adem Demacit, ku më pas edhe një pjesë, atëherë ishte edhe në Kroaci, po më ndoj lufta, edhe ku më pas disa jam edhe pej pjesës të kratëve, edhe hinën, po më ndoj racina, rehen, u danë, disi kalun, po ty kalu ato në morën, drejtore në shkollës, e morën një kolegë ndjeri ka qenë profesori Shqipës prej Drenicës edhe mu. Ta shqo bike këta u fryshin u levdëshin, mu më kanë marë të madhe, të forë, kërë më kanë pa të jeshëm drejtore në shkollës, ose më bike mu i vogël edhe i keqë, kësë laftë, tjetër me morën për Drenicës, asë isha patriota ne këni, edhe duke kalu me Trovicë, së do është një pjesë, një farsegmentin, një tunel, ka qenë një pjesë, po me ndoj një garaj edhe, na poshtë nuk, po me ndoj, na u prezentu, mas njënës u prezentu më që jem profesor, se ishim, na epshin dajak ekstra, po na idhan që ka na idhan dajakon atë pjesë, edhe kur të na afrun ofër garajdës, i thujnë futja me kokë, edhe im shonë me kokë, po merë gajbete, pa isha drejtorin të jahi, pa ku gëzoha, ja nisa me kishë, së mujta me gullfat tash, ma fotën pak me i kondak, tha po të kishë, do tash, po më kishë, tash, po pe banë damen, duhet me pagu, dikush damen, nëse paguj, po e shti këta me pagu. Shkova tash pjesë interesante që ka ndodhë këtu, na qunë naltë, po me ndojë në... Dhe va ty të bikën men për gjona komike o Po së momente kishë, jo, adi, jëmë për ka natyra që s'ka ma mirë se me kishë, po e ke po, humori vjen për regionit ku jënë konë mas roni, ku konë mas shumë për dhe që ato, shpesh e thomë që Drenica, pos që e ka atë epitetin e lovë dhe se kanë edhe humorin, se mës me pas atë humor edhe trimnin pështirë që këshin mujtë me mbjetu. Edhe na shumë kemi për mendoj shumë ofër, faktikisht me 0-2 jem të mishnum, edhe me së po gudzoj me thonë me anë me trimnim, po me këtë pjesën e humorit, Mitrovica e kemë bërqë për i Drenicës, edhe qështin e rotlave dhe qështin e asaj. Edhe na qunë në alpë, pa ku lirum ato, falë skener, do falëshim po qka, o i hongë shë gjëtu, i hongë shë letra tash, se disha që kur qkojnë në alpë, kamë nëj shpras gjepa të përbisha, i sharon me hongë letra, po ka përtynë, i hongë gra dhe kur shkum në alpë në polici, në emroja i policis, do shife, jemë pjesa ne i knej, po ma jepë një detaj që në fund të regoj që ka qenë shumë interesant, tash për distancës kohore që ka botë, të të qife, tash do të vjen një me mjekër, patrioti madhe, do të lipë, do të mësja e përmën, se të nëshë të qëtim folderë dhe të rejë. Edhe, oke, ishë që është i Halit Beranit. Këthe në për ati, ishë të atëherë u kërcnume dhe këmë që këgja rumas me Halitin e luta, më dinë, në mënyrë të kulturum, e thashë, mësë marja përmën. E dikur kur boni presion, tha po tute, shtash, jo më qëfar tute, u tute, me së tute, nuk e zërgast të më një shumë në njëmë. Po tute, shtash. Jo, po asë qështë, unë e kishë arsyet që nuk godzysh asë grupit me thonë, asë shka bo po delë. Mund qëtë, po me ndoj, rrihen, po me ndoj, thash, okej, fotën dikun si NN i pa njërë për emën, edhe shkon atje që o rrahen profesor të edhe, thash, u mundun të ashvokacion, po na rrihen si patriot të asisane, kur e vërtet o konë të e këmë kalëzumë mas lutës, dheve në kanë rejë se o konë praktik të e kënë shkollë e policisë vështre.